shpëtoi foshnjën nga mbytja, policia britanike e gjen Belaja. Ajo shpëtoi një fëmijë të vogël nga mbytja 11 muaj më parë, por tashmë është detyruar që të mbyllë llogarinë e saj në Twitter për shkak të komenteve të shumta. Nuk bëhet fjalë për falënderime apo vlerësime, po për ngacmime që i bëheshin asaj për shkak të bukurisë. Fëmija që ajo shpëtoi ishte vetëm 11 muajshe dhe u hodh nga babai në lum me qëllim mbytjen. Tashmë ajo histori është haruar dhe policia e quajtur Jessica Wells është mbytur prej komenteve të shumta nga meshkuj nga e gjithë bota.